deklarate Partisë Demokratike Dega Lushni. Partia Demokratike Dega Lushni, ndër të tjera, po ndjek me interes dhe dhe vëmendje e curinë e projektit për rehabilitimin dhe rekualifikimin e projt qytetit, për cilin të dit u bëdhe një ceremoni për fillimin e punimeve. Partia Demokratike vlerëson dhe mbështet këtë projekt, ashtu si që do të shprehe me pozitivitet për çdo projekt tjetër të mundshëm në shërbim qytetare. Konstruktiviteti ynë si forcë politike nuk na pengoj të vini mre se, në fjalën e kryetares e bashkisë dhe drejtuesit politik PS-s për qarkun Taulan Balla, kishte dozat të teprimeve dhe bullizmit politik. Si pas tyre, vetëm rilindja bën investime tila, frymzuar nga udhëheqësi shpirtëror. A thua se nuk janë taksat e qytetarve me ose pa parti që i bëjnë të mundra këto projekte? Gjithashtu, mungon të afishimi publik i kërkuar nga ligji i të dhënave të investimit. Nuk pam dhe as dëgjuam detaje rreth projektit, planit të shpërndësimit të tokave, prishjes së ndërtesave, indeksimit sipas lejes tregut apo zgjidhje alternative. U habitëm kur tavolanti i partisë dhe udhëheqësit paralajmëroi protestat e qytetarëve me mbështetje politike të partive të opozitës. Mosvall mendon se forca e pushtetit shtyp çdo drejtë legjitime që të siguron kushtetuta e Shqipërisë? Protest duhet të ketë nëse ka padrejsi, dhe nëse do ketë të tillë, Partia Demokratike do të jetë në krahët qytetarëve dhe në mbrojtje të pronës dhe të ligjit. Në fund, Partia Demokratike garanton qytetarët lushnjar se do të monitorojë hap pas hapi zbatimin e këtij projekti për të garantuar efektivitetin e fondit që vjen si kontribut i taksapaguesve shqiptar dhe të drejtën kushtetuese të çdo qytetari që mund të preket nga devijime ose abuzime me këtë projekt. Për të qetësuar Taulantin, pas mbarimit të punimeve, do propozojmë që projekti të rilindur t'i vëmë emrin Taulant Balla ose t'udhëheqësit shpirtëror.